djem. A po të di me këshu një unë ja, bon. Po bo, po shihim vi që të ujtë, po ja, lasën kohë. A lasën kohë, la? Ja, la. Herë të dhe pak, herë. Herë dhe ato, po pësa se gotë ka pak, bilaj. Aja tje. Po orë kohë nuk bon, të ua, bo. Sofër. Po bo, të thoi do është mi me prit, pak në sofër. Po bre djallë, po se ua, po është me prit sofër, po. Po më doke të më speva, nana i aj. Hajta vlasën e të sinë e të bë sobër, se këta që ma tri për bujnë sobër. Në aty ma mi më sve në mu heqë është. Mare mu. Bani e to, se o kallën në gëndilët. O kallën e? A, bo, bo. Hajta zote ka bu. Hajta zote ka bu. Bani. Mere ti, mere si ma i dhëtë. Mere. Zote ka bu, da bo. Edhe juve, dhëtë këtë punë e kini bon. Eliminirës, dhe ju vjetë. Dhe do në nëpo, buk, po, buk, ja, buk. Ju hani buk, sa dëni, e unë jo kjus metë.